shef në ndër të utës, një dhe uqës sa po vjen edhe rritet. Sa vështirë do jetë për vllaznin? Ta kemi studuar mirë në këtë të utë? Para punës më mbi për detyrë me studio skuadrën time. Normalisht që e shoh dhe kundërshtarin. Shoh ecurinë e kundërshtarit, e cila ka qenë tejet pozitive në këtë periudhë. Por më intereson shumë gatishmëria e lojtarëve për neshin me Teutën, mas një neshje relativisht mirë me Partizan. Një Teutë që ka marrë më shumë pikë se çdo skuadër tjetër në javën e fundit. Është normale dhe thash dhe ju thash dhe më parë kur kam marrë neshja me Partizanin, unë nuk bëj llogari me skuadrat dopta dhe skuadrat forta. Unë bëj llogarit me gjendën e lojtarëve dhe çfarë impenjimi ose çfarë predispozicioni do të kenë lojtarët tonë për zhvillimin e një neshje. Neshje më rëndë, neshje jashtë nuk ka, varet se si do të interpretojmë ne neshjet. Ne dhe normalisht kundërshtari, duke ju kundërvu ne kundërshtarët. Do shkoni përfitor apo jeni kënaqur edhe me një barazim? Në asnjë ndeshje nuk shkoj për barazim. Sepse do të thotë që po shkove për barazim, atëherë do të rrish gjatë gjithë kohës pa zhvillu asnjë aspekt lojëstate sulmuese. Ne do të shkojmë, thash dhe herë tjetër, me cilësi që ka skuadra, me vlerat që ka skuadra për të shpalos lojën tonë, qoftë në veprimet mbrojtëse, qoftë në veprimet sulmuese kur të kemi topin zotrim. Nuk e kam menjen ke derbi Tirana-Partizani, e kam derbi për mua është neshja me Teutën. Jemi në fazën e tretë të kampionatit, cilë është objektivi i vazhdimës në to momente? Do të flasim gjithmonë për objektiva. Dhe kur skuadra nuk ka pas rezultatet mira, kemi folë për objektivat të cilat si do të përmisohemi. Por për mu, dersa jemi në luft për dy kompeticionet, qoftë kupë, qoftë kampionat, atëherë do të vazhdojmë dhe pas një ndeshje që do të zhvillohet, atëherë do të shohim edhe objektivin tonë për neshën tjetër. Kurse në ndeshjen e Partizanit, do të disa ndryshime informacion të lojtarë që aktivizuan në anën e sinjale shumë pozitive. Diçka e mirë kjo për skuadrën, sepse shtohet numri i lojtarëve të gatshëm? Kjo, ju thash dhe herë tjetër, edhe për para neshjes që do të bënim qoftë se keni parasysh me Kastriotin, unë kisha vendosë ndryshimet e mija në formacionin e skuadrës, që do të bëja neshjen me Partizanin, me që neshjet ishin afër, edhe kjo neshje është përsëri afër, do më thonë është një ditë më tepër se sa në ndeshjen me Partizanin, kështu që nuk jemi të kondicionu se si lojtarët do të shfaqen në një neshje. Thjesht lëvizjet tona do të jenë sa më të vëmendshme në mënyrë që të marrim maksimumin dhe fizikisht lojtarëve në neshjen me Teutën dhe pastaj të vazhdojmë mas një javë ndeshjen tjetër që kemi kampionat. Unë kam rreth 22 lojtarë, disa nuk kanë ardhur në gjendin e tyre optimale, nga dëmtimet, disa kanë nxjerrë shenjat mira gjatë kësaj periudhe për riardhjen e tyre, kështu që ndryshime do të ketë. Profesor, do të ketë një dilemë në lidhje me balën e kainit? A ka një dilemë në lidhje me balën e kainit? Dini që edhe bala dhe kaina luajnë një rol me mënyrën se si vendosen. Kështu që Kaina e bën punën e vet shumë mirë, edhe Bala nuk mund të themi se ka bën mirë, po i ka mungu goli. Kështu që për mu njëri nga këto dy do luaj. Gara për klubin do të vazhdojë të jetë fort deri në fund apo me kalimin e javëve do të pozicionohet skuadra?
unë them që do të pozicionohen skuadra, disa cila skuadra do të jetë më e qartë për çfarë objektivi do të luftojë. Kështu që nga momenti që ne dum objektivi jonë kërësorë është sigurimi e Europës, kampionatin e shohim si opcion që përsëri e kërkojmë, por përsëri 3 pikëshi do të na japi më siguri për kapur një vend në Europë. Kështu që në qoftë se del diçka përpara, atëherë prandaj tash që mund ndeshja Tirana Partizani ose Partizani Tirana si luajn si mas radhës nuk më intereson fare. Më intereson se çfarë gatishmërie do të kenë lojtarët për ndeshjen në vazhdim. Dhe ndeshja në vazhdim është ndeshja me të udhën. Mas ndeshjes me të udhën do të mënojmë për ndeshjen tjetër. Po, është e vërtet që stafi dhe gjithë më kanë bështet si në momentet më të mira që i kisha dhe momentet më të qia, që jam i knaqen që jam të një pjesë e formacionit dhe i shala gjithë një më shumë t'ja shpëble stafit. Në i stafi dhe ishja me të vështirë dhe një të përgjimë? Po, është ndeshje shumë e vështirë, është pëse të uta ka bëha mirë shumë ndeshjet e fundit dhe shpresoj që ne sot shkojmë për fitore dhe t'ja realizojmë. Përgjësi të kush me familjen e vllaznis? Po, është krenari, ajo është një gjë që s'mund ta përshkruaj, por jam krenar që jam pjesë e vllaznis dhe do jap më të mirën çdo ditë më shumë. Me kalimin e javëve keni siguruar një vend në formacion. Do vazhdo të jetë i gatshëm gjithmonë për vendet mira në sfajën e vllaznis? Po, kjo është e vërtetë sepse sa e më dha mundësi jam, ndoshta ndonjëherë mund të kemë dhënë më të mirë, ndoshta jo, por shpresoj që çdo ditë jap më të mirë dhe të kemi një vend formacion. Në transfert, Vllaznia na ka treguar që gjithmonë huaj të marrë pikë të plota. Do shkojnë nesër me qëllimin të të marrë të pikë? Po, është vërtet që nesër jemi gjithë gati dhe besoj që të thim dhe atë tersin që kemi pak ndurës dhe të vim me fitore nesër. Por se ju sa të thotë që objektivet dhe të marrë një nga një, të gjithë duhet të nga bjën, por të mirë duhet siguruar Europa. Do t'jeni më vetë qëtë me këmë tokë? Po, është vërtet që nesër duhet 3 pikëshe dhe atëherë të shikojmë për para, sepse asgjë nuk është e sigurum për moment. Ndeshja me Partizanin sigur nuk ka rrëfyër ta pozitivitet dhe një ambjent mjaftë. Po, sa do t'i dojë jo? Kjo në kokësi besimin pas disfatës që patë me Kastriotin, që ishte një lojë jo e mirë, por me Partizanin kësi besimin të vedi dhe ne se shkojmë me besim tjetër në Durrës. Më ngojë ty ja për shkëtë dëmtimit, i keni letash me pas problemet dhe i keni formën të tuaj vetë njënë? Po, është te që kam pas një dëmtim që ndoshta nuk jam akoma 100%, por gjithmonë kur futem fushë nuk mendoj që kam dëmtim atë diçka, por gjithmonë jam 100% që në tim. Faleminderit. Si e ka parë?